Do t'u them një fjalë që thoshte gjyshja ime. Kusure. Nuk e di se ç'do të thotë, po e di kuptimin pak a shumë. Kur ke halle shumë. Edhe halle kemi neve femrat dhe do t'u them pse. Unë do gatuaja sot qiqra siç u thash, do t'i gatuaj qiqrat, po, do t'i gatuaj. Vetëm që burri nuk i ha qiqrat. Ti kështu tha, ça do bësh për mua? Ça do bëj? Dje bëra karkaleca deti me pure patate. Tha më pëlqyen, do më bësh prapë? I bëra prapë pure patate. Ejan, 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 ejan. Karkalecat po i bëj, edhe po bëj edhe supë me peshk, me kokë peshku. Kusure, thoshte mirë gjyshja. Atëherë nuk e kuptoja, qeshtim neve si fëmijë që ishim. Tani që i kemi këto kusure dhe neve, tani e kuptoj shumë mirë të shkretën se çfarë donte të thoshte. Çfarë thoshtin gratë e para dhe njerëzit e parë ishin me tru.